Pik kalimi i kufitari kapshticës do të qëndroj i blokuar edhe për një javë më shumë. Deri më 26 prill, dalja nga Shqipëria dhe hyrja drejt Greqisë do të jetë ndaluar, ndërsa dalja nga Greqia dhe hyrja drejt vendit tonë do të lejohet nga ora 6 e mëngjesit deri në orën 22 të mbrëmjes për të gjithë shtetasit dhe kategoritë e mjeteve. Autoritetet greke kanë justifikuar masën si një nevojë për menaxhimin e situatës epidemiologjike. Por ndërkohë, shteti fqinj ka bërë të ditur se udhëtarët nga shumë vende që kanë një test negativ PCR ose janë vaksinuar kundër koronavirusit mund të hynë në Greqi pa detyrimin për karantinim. Lista përfshin vendet antare të Bashkimit Evropian dhe vendet në marrëveshjen e Schengenit, Shtetet e Bashkuara, Mbretërinë e Bashkuar, Serbia, Izraeli dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. Ndërkohë, vijon puna për formalizimin e pasaportës së vaksinimit, e cila pritet të jetë në qarkullim në muajin qershor. Zëdhënësi i Komisionit Evropian, Erik Mamer, konfirmoi se fillimisht do të njihen vaksinat e miratuara nga agjencia regulatore. Let me remind you as well that the European Commission and the member states. Dua t'ju kujtoj se Komisioni Evropian dhe shtetet anëtare po punojnë mbi certifikatën e gjelbër digjitale, e cila fillimisht do të bazohet në vaksinat e miratuara nga Agjencia Evropiane e Barnave, ndërsa vaksinat e tjera do të diskutohen mes shteteve anëtare. Pak ditë më parë, Këshilli i Evropës u ka kërkuar të 47 shteteve anëtare që të mbrohen të drejtat e njeriut kur bëhet fjalë për pasaportat e vaksinimit.